Përshëndetje e fundëruar shikues, nisim edicionin qendror informativ të orës 20 në Radio Televizionin Ora News. Kusi çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ndër të tjera do të ndiqni. Borxhi publik arrin kuotën më të lartë në histori, deveria tek kalon me 1.3% kufirin e përcaktuar nga institucionet ndërkombëtare. Një kompani e huaj kërkon koncension për mbledhjen e TVSH-s, Ministria e Financave rekomandon qeverinë të mos pranojë. Shoqata e pronarëve e paralajmëron padinë në gjykatën kushtetuese, nëse ligji i ri për pronën do të miratohet në kuvend pa ndryshime. Prokuroria heton pisin e ndotjes e qëllimshme të Bregdetit të Durrësit, hetim tre anijeve, opozita dhe majoranca për plasën për situatën e krijuar. Partizani arrin fitoren e 9 radhazi dhe qëndron në krye të Superligës, Fuksi shkarkon teknikun pas barazimit ndaj Bylis. Borxhi publik ka kapërcyer nivelin e 73.7%, duke shkelur edhe kufi të rënd akord me partnerët ndërkombëtar. Raportin e Komisionit Evropian të publikuar pak ditë më parë, teksohet se deri në fund të vitit, borxhi shqiptar duhet të jetë sa 72.4% e prodhimit të përgjithshëm kombëtar, një nivel tashmë i kapërcyer. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, në shtator, borxhi arriti në 1 trilion e 61 miliard lek, kuota më e lartë në histori. Borxhi publik i Shqipërisë ka arritur nivelin rekord të 73.7% këtë vit, duke shkelur çdo lloj objektivi të përcaktuar nga qeveria, madje edhe kufit e vendosur me partnerët të ndërkombëtar. Të dhënat e fundit të Ministrisë së Financave tregojnë se në tremujorin e 3 të këtij viti, borxhi arriti vlerën e 1 trilion 61 miliard lek, kuota më e lartë në histori, ndërsa treguesi i borxhit publik në raport me prodhimin e përgjithshëm bruto arriti në 73.7%, niveli më i lartë që nga viti 2000. Ndërkohë që qeveria shqiptare ka parashikuar që deri në fund të këtij viti, borxhi publik duhet të jetë në nivelet e 72.4%. Kjo theksohet në raportin e Komisionit Evropian për pjesën e parë të këtij viti, të publikuar vetëm pak ditë më parë. Sipas raportit të KE-s, borxhi shqiptar duhet të fillojë rënien vitin e ardhshëm në 72% dhe në 70.3% në vitin 2017. Autoritetet nuk planifikojnë rritje të mëtejshme të taksave, ata do t'i përmbajnë planit aktual për të arritur qëllimin e tyre, i cili është ulja e nivelit të borxhit publik. Theksohet në raportin e Komisionit Evropian. Por ulja e borxhit duket si një mision i pamundur për qeverinë shqiptare në kushtet kur në shtator ai ka kapërcyer 1.3% më lart se sa objektivi vjetor i tij. Por edhe nëse rënja e detyrueshme do të ndodhë, kjo nuk do të jetë pa dhimbje për ekonominë. Pranë qeverisë ka mbërritur një kërkesë nga një kompani private për të marrë me koncesion mbledhjen e TVSH-s, që është zyri kryesor i të ardhurave në buxhetin e shtetit. Mësohet se Ministria e Financave ka ngritur një grup pune për ta shqyrtuar këtë propozim, i cili në përfundim e ka kundërshtuar dhe i rekomandon qeverisë që të mos e jap koncesionin. Një kompani private i ka kërkuar qeverisë shqiptare që të marrë me koncesion shërbimin e mbledhjes së TVSH-s, që ligjërisht u takon tatimeve dhe doganave. Bëhet fjalë për një koncesion të pakërkuar, që do të thotë se është privati që kërkon këtë shërbim dhe jo shteti që dëshiron ta jap atë. Për të shqyrtuar këtë propozim, në fund të 2014-s është ngritur një grup pune, që është prehur kundër, siç duket edhe në këtë shkresë. Përfundimisht, do të vlerësoja që sistemi propozuar mbije ndesh me parimet themelore të funksionimit të sistemit aktual dhe me tiparet kryesore religjore të tij dhe propozon zgjidhje jo të përshtatshme. Në këto kushte, në vijime dhe të përfundimeve të grupit të punës, do të sugjeroja refuzimin e propozimit brenda 30 ditve nga momenti paraqitjes së dokumentacionit të kërkuar sipas ligjit. Grupi i punës ka renditur arsyet e kundërshtimit. Në shkresë theksohet se kjo formë nënkupton ndryshim të sistemit aktual dhe delegimit të autoritetit publik të privati, përsa i përket tatimeve, vë në dyshim shumë element dhe qëllime të sistemit aktual që lidhen me rezikun e keq administrimit dhe keq përdorimit të dhënave, zhveshjen e shtetit nga autoriteti kryesor i mbledhjes dhe administrimit të dhënave, dhe do ngrej pikpyetje të mëdha ndaj vlerësimeve tatimore të tjerë lidhur me subjektin që do të jetë palë paditur nga tatim paguesit që ankohen dhe me marrëdhëniet detyrimore koncesionar shtet tatim pagues. Ngritja e grupit të punës tregon se qeveria ka marrë në konsiderat një propozim të tillë dhe ka shqyrtuar kërkesën, megjithëse nga Ministria e Financave nuk konfirmohet një lajm i tillë. TVSH është zëri kryesor i të ardhurave në buxhet me rreth 33% të totalit dhe është një ndër zërat ku po punohet më fort për mbledhjen e detyrimeve. Ky propozim vjen në një kohë kur qeveria ka një eksperiencë pak a shumë të gjashme me Crown Agents në mbledhjen e të ardhurave në dogana dhe ku rezultatet nuk kanë qenë të kënaqshme. Konfindustria kundërshton ndryshimet në taksa dhe tatime, që qeveria parashikon të bëjë vitin e ardhshëm sipas draftit para prak të paketës fiskale
Industrialistët bëjnë të ditur se do t'i kërkojnë zyrtarisht ekzekutivit dhe vendimarrjes politike në përgjithësi, shtyllat kryesore të paketës fiskale 2016 të përbëhen nga ulja tërësore taksave dhe tatimeve, shmangin e shkaqeve të informalitetit dhe njëkohësisht marrjen parasysh të masave mbështetëse për prodhimin vendor. Konfindustria vlerëson se rritja e parashikuar e akcizave dhe taksave për prodhimet vendore do të jetë me pasoje të rënda të drejtpërdrejta deri në faliment për sektorët e industrisë shqiptare, ndërsa e konsideron të papranueshme vendosjen e taksave mbi truallin dhe rritjen e taksës për siguracionet. Aksioni i qeverisë kundër informalitetit në fund të muajit të dytë të tij u shfaq i ekspozuar përballë një rreziku që mund të godiste edhe biznesin e rregullt bashkë me të informal. Shembujt që u shfaqën në terren ishin pa shembull sekuestrimet te kaluan ligjin dhe sjellja tatimorëve me biznesin e vogël kryesisht kalon në mjaft raste çdo kufi ligjor. E megjithatë, në arkën e shtetit të ardhurat në shtator ishin sërish në rënje, e gjendur përballë një presioni në rritje të bizneseve dhe ndërkombëtarve, qeveria tërhiqet përballë biznesit vogël dhe ofron lehtësira. Zëra brenda shumicës artikuluan qartë nevojën për ndryshime në procedurën e tenderimeve, ndërsa në fund shqiptarët duhet të dinë ku shkojnë parat e tyre. Moza Picari u sjell një vëzhgim mbi të gjitha këto problematika në fund të këtij edicioni informativ. Ndërkohë vjen më tej, ligji i pronave i cili pritet të diskutohet javën e ardhshme në kuvend ka marrë vëmendjen e shoqatës së pronarëve, të cilët pralajmërojnë se nëse miratohet pa ndryshime, do ta padisin në gjykatën kushtetuese. Kreu i shoqatës pronësime drejtësi Mirshit Vorpsi shpjegon se në kundërshtim me parimet e së drejtës, vlera e kompensimit të ligj i takon kohës së shpronësimit dhe jo vlerës së tregut. Ligji i ri i pronave i cili pritet të kalojë me procedurë të përshpejtuar në kuvend është kundërshtuar ashpër nga grupet e interesit. Kreu i shoqatës pronësime drejtësi deklaron se një ligj i tillë është antikushtetues dhe kundër çdo parimi të së drejtës për këto arsye. Është thellësisht në frymën e tij, në tërsinë e tij, është thellësisht antikushtetues. Ky qëndrim që ka të bëjë me rishikimin në mënyrë drastike të vlerës së pronës së pronarëve shqiptar. Vorpsi shprehet se do të ndjekin çdo rrugë ligjore për të kundërshtuar ligjin e ri të pronave, ndërkohë që aktualisht kanë vënë në dieni edhe gjykatën e Strasburgut dhe Këshillin e Europës, dhe nëse ai miratohet pa reflektuar shqetësimet e pronarëve, ata do t'i drejtohen edhe gjykatës kushtetuese. Jemi të përgatitur për ta kaluar një gjykatë kushtetuese, sapo ky projekt ligj të miratohet, të kalojë ligj. Ashtu siç jemi drejtuar ka disa kohë. Jo vetëm gjykatës Strasburgut, po edhe Komitetit Ministrëve të Këshillit të Europës dhe Sekretarit të Përgjithshëm të Këshillit të Europës. Sipas përfaqësuesit të pronarëve, shpërblimi në bazë të këtij ligji do të jetë qesharak dhe me një vlerë 100 fish më pak nga realja. Ky pronar do të kompensohet sipas zërit katastral që ka pasur ky pronë në vitin 1945, pra ka qenë tokë bujqësore. Edhe do të kompensohet me një çmim 300-350 lekë të reja për metër katror. Ndërkohë që ai person që ka përftuar këtë pronë, do të kompensohet me një çmim 300.000 lekë për metër katror. Pas miratimit të vendimit për kalimin e këtij ligji me procedurë të përshpejtuar në parlament, ligji i pronave pritet të diskutohet në komisionet parlamentare javën e ardhshme. Ai është serviruar nga qeveria si një dokument që pritet të jap një zgjidhje përfundimtare çështjeve të pronësisë. Ndotja e qëllimshme e Bregdetit të Durrësit është një prej pistave mbi të cilat prokuroria e qytetit po hetojnë ngjarjen. Ndërkaq në zonën e prekur nisi një operacion pastrimi në të cilin janë përfshirë edhe forcat e ushtrisë. Ngjarja ka ngjallur edhe reagime politike. Përfaqësuesit e opozitës dhe majorancës u përplasën në deklarata mbi situatën e krijuar. Prokuroria e Durrësit po heton edhe pistën e ndotjes së qëllimshme të Bregdetit. Burime pranë këtij institucioni bëjnë të ditur se hetimet po përqendrohen tek anijet që kanë qenë të ankoruara në radhë, por edhe tek anijet që kanë kaluar tranzit. Pritet edhe dalje rezultateve laboratorike të kampioneve të marra nga ndotjet për të parë se cilës nga anije i përkasin ato. Ndotja rreth 2.5 km vijë bregdetare ka shkaktuar përplasje mes opozitës dhe majorancës. Deputeti i Partisë Demokratike Oert Blykbashi dhe kreu i kësaj partie në Durrës akuzuan strukturat të lokale dhe qendrore të qeverisjes për atë që i konsiderojnë bombë ekologjike. Do të kërkojmë edhe nëpërmjet instrumentave të kontrollit parlamentar që organet përgjegjëse të japin llogari, të thonë jo vetëm ç'po bëhet, por pse nuk morën masa në kohë që kjo situatë të parandaloj dhe në çdo rast të kishim strukturat sot këtu në terren. Ishte dhurata e fundit që kjo qeveri, që për mua e ka realizuar me turp mandatin e saj të përkohshëm, është krimi i fundit
që i realizoj turizmit të Durrësit. Ndërsa kreu i bashkisë Durrësit, Vangjush Dako, hodhi poshtë akuzat. Që ne jemi në gatishmëri, jemi në çdo moment dhe e njohim shumë mirë situatën dhe nuk dua që të bëjmë politik, por realisht kjo është një punë normale e ditëve tona të pastrimit të vijës bregdetare. Organet kompetente që merren me këto punë duhet gjejnë fajtorët dhe duhet të çojnë ato përpara drejtësisë. Ndërkaq për mbrëmjen së dieshme nisi aksioni për pastrimin e vijës bregdetare në Durrësin e ndotur. Rreth 35 trupa që së bashku me pushtetin lokal kam punuar për pastrimin e vijës bregdetare nga ndotja krijuar ditën e dieshme. Në aksion në përfshin forcat të detare me dy anije antindotje, një anije patrulluese, një helikopteri forcës ajrore dhe një kontingjent prej 35 trupash. Në Kroaci u mbajtën zgjedhjet e përgjithshme mes krizës së klandestinëve dhe asaj ekonomike. Në këtë situatë, pritet që të mos ketë një fitues të qartë pasi zhvillimet kanë ndarë dhe votuesit. Kutitë e votimit janë mbyllur në orën 19, ndërsa rezultatet paraprake pritet në vijim. Projeksionet paraprake japin fitoren koalicionit patriotik të udhëhequr nga Unioni Demokratik Kroat, cili do të fitojë me një diferencë të ngushtë prej 5 vendesh në parlament, por fitoria e konservatorëve do të kishte pasoja për emigrantët pasi ata kanë pralajmëruar masa ekstreme. Ndërkohë, Cameron kërcënon medalje nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Britanik David Cameron ka kërcënuar pikërisht medaljen nga BE-a nëse nuk plotësohen kërkesat e vendit të tij. Britania kërkon kufizim të numrit të emigrantëve e më shumë pushtet për vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Kundërshtari i tij politik Austin Mitchell e ka konsideruar bluff kërcënimin e Cameron. Nëse nuk mund të arrim disa marrëveshje të caktuara dhe nëse zëri i britanikëve nuk do të dëgjohet, atëherë ne do ta vëmë në pikë pyetje vazhdimsin ton brenda Bashkimit Evropian. Ka qenë ky kërcënimi i ardhur nga kryeministri i Britanisë së Madhe David Cameron, i cili shqetësimin e tij do ta shprehë edhe përmes një letre që do t'ia dërgojë presidentit të Këshillit të Evropës, Donald Tusk. Cameron do të kundërshtojë përpjekjet për krijimin e një strukture gjithnjëherë më të ngushtë brenda BE-s, do të propozojë kufizime për emigrantët, si dhe do të kërkojë më shumë pushtet për qeveritë kombëtare të vendeve anëtare. Sipas tij, këto politika mund të cënojnë seriozisht mbarvajtjen politike dhe ekonomike të shteteve të Evropës, duke i humbur BE-s aftësinë për të tregtuar lirisht dhe për të krijuar vende pune. Nga ana tjetër, deputeti i Partisë Laboriste Austin Mitchell e ka quajtur kërcënimin e kryeministrit një bluff. Ai nuk do të tërhiqet, pasi interesat tona kërkojnë që ne të qëndrojmë në BE. Edhe vetë Cameron është pro qëndrimit, është shprehur deputeti i partisë opozitare. Kundërshtarët e qeverisë Matteo Renzit në Itali humblodhën në Bolonja për të protestuar kundër punës dhe politikave të qeverisë. Në ndrejtimin e liderit të Lidhjes së Veriut dhe me mbështetjen e partisë Silvio Berlusconit, opozitarët italian bën thirrje për dorëheqjen e qeverisë pasi sipas tyre ka dështuar në politikat dhe reformat e ndërmarra. Tubimi i opozitës italiane u shoqërua me tensione dhe me kundërshtimin e aktivistëve të mëdhtë. Opozita italiane ka protestuar në qytetin e Bolonjës kundër qeverisë së Matteo Renzit e punës së kryer nga ekzekutivi që prej marrjes së pushtetit e deri më tani. Me iniciativën e liderit të Lidhjes së Veriut, Matteo Salvinit, është bashkuar në këtë protestë të gjithë qendra e djathtë italiane, përfshirë Partinë Forza Italia, e cila udhëhiqet nga ish-kryeministri Silvio Berlusconi, si dhe Fratelli d'Italia që është në ndrejtimin e Giorgia Melonit. Së bashku me Silvio Berlusconin, deklaroi Salvini, do të konfirmojmë se pas rënjes së Matteo Renzit, e djathta italiane është e vetmi alternativë qeverisë për Italinë. Nën thirrjen të shlirohemi e të rinisim, opozita i ka thënë jo politikave për emigrimin, ekonominë si dhe reformave të ndërmarra deri më sot. Përfaqësuesit kanë kundërshtuar gjithashtu ndryshimet kushtetuese, si dhe kanë bërë thirrje për një orientim të ri në politikën e jashtme italiane. Kundër këtij manifestimi e mbërritjes në Bolonja të liderit të Lidhjes së Veriut, aktivistët e partive të majta janë mbledhur në sheshe dhe në rrugët e qytetit me slogane antagoniste. 100.000 është numri i protestuesve, teksa gjatë marshimit ka patur edhe përplasje me forcat policore. Aktivistët kanë bllokuar urën e Stalingradit në këtë qytet për të ndaluar kalimin e protestuesve të djathtë, që në orët e para të mëngjesit, Bolonja gjendet e blinduar nga forcat policore me mbikëqyrje speciale edhe nga ajri. Gjatë natës është dëmtuar edhe linja e kurudhore e shpejtësisë së lartë, duke shkaktuar vonesa në mbërritjen e trenave. Punonjësit e OSHE sipas Partisë Demokratike po trajnohen kundër stresit në punë dhe fondin prej 700 milion lekësh për këtë trajnim
Kryeministri Edi Rama ja ka dhënë djalit deputetit socialiste Valentina Leskaj, është e tha se ka një projekt për trajnimin e punonjësve, por se ende nuk ka firmosur kontratë për këtë. Partia Demokratike ka publikuar dokumenta që si pasaj faktojnë se punonjës të OSHE po trajtohen kundër stresit dhe fondin prej 700 milion lek për këtë trajnime ka përfituar djali deputetes së Partisë Socialiste Valentina Leskaj. 700 milion lek merr djali Leskaj, i nën kryetares kuvendit, për trajtuar stresin e OSHE-s, ndërkohë që kjo bande e Edi Ramës shkakton tronditje, dram, tek mira familja, tek mirat pamundur, duke i lënë errësir, duke i dërguar në burgje, duke u marrë jetën nga arroganca, nga trajtimi çnjerëzor. Ja ku janë dokumentat. 700 milion lek për Abkons, Besnik, Leskaj, për një trajnim 4 mujor të punonjësve të OSHE-s. Akuzat në reagimin zyrtar OSHE i cilësoi sulme skandaloze ndaj këtij institucioni. OSHE pranoi projektin e trajnimit të punonjësve, por thanë se për këtë nuk është firmosur ende asnjë kontratë. OSHE nuk ka lidhur ende një kontratë për trajnimin e punonjësve, pasi procedura e parë dhe e dytë dështoi për mosplotësimin e kritereve e për mangësitë ofertave. Ndërkohë trajnimi i punonjësve të gjitha niveleve të kompanisë, që përfshin 5800 punonjës dhe 15500 module trajnimi, është një domosdoshmëri në vrazhdën e transformimit rrënjësor të shërbimit. Arsimi, ndërthimet pa leje, tatimet dhe doganat shënojnë numrin më të lartë të korrupsionit, sipas raportimeve nga qytetarët në faqen online stopkorrupsioni.al. Të dhënat e muajit tetor dhe fillimit të nëntorit flasin për 47.000 raste të denoncuara, nga të cilët mbi 8.000 vetëm në arsim. Qytetarët raportojnë shifra të larta të korrupsioni edhe në mjekësi dhe polici. Qytetarëve u kërkohet të japin rrushfet në arsim më shumë se në çdo sektor tjetër. Së panku ky është raportimi që bëjnë vetë shqiptarët në portalin kundër korrupsionit. Të dhënat e publikuara për muajin tetor dhe fillimin në nëntorit japin shifra alarmante për rastet e denoncuara për korrupsion në sistemin arsimor, me një mesatare prej 1500 rastesh të denoncuara çdo javë. Kështu nga periudha 6 tetor deri më 3 nëntor, në total janë denoncuar 47.684 raste korrupsioni, nga të cilat 8.029 raste vetëm në arsim. Shqiptarët kanë denoncuar në masë dhe ndërtimet pa leje, duke arritur një maksimale prej 1.680 raste në një javë. Pavarësisht angazhimit të qeverisë për të shpallur luft korrupsionit në sektorin e shëndetësisë apo në radhët e policisë së shtetit, qytetarët flasin për një mesatare prej 800 rastesh në javë të denoncuara për korrupsion tek mjekët e policët. Korrupsion të madh qytetarët e raportojnë në tatime, me shifra që arrijnë në 870 raste në javë, ndërsa në dogana raportohet një numër shumë herë më i ulët, deri në 130 raste. Më pak denoncime korrupsioni ka për pronat që arrijnë në 60 raste në javë. Stopkorrupsionit.al është faqja internetit ku çdo qytetar shqiptar apo i huaj është ftuar të denoncojë rastet e korrupsionit, duke u garantuar një përgjigje për rastin brenda 30 ditësh. Lufta ndaj korrupsionit është një nga 5 prioritetet që i është vënë Shqipërisë për të përparuar në rrugën drejt bashkimit evropian. Dhe në mars të 2015-s, qeveria miratoi edhe strategjinë ndërsektoriale kundër këtij fenomeni. Bashkia e Tiranës ka hartuar dy projekte për menaxhimin e mbetjeve në Tiranë. Një konkurs ndërkombëtar do zhvillohet për menaxhimin e landfillit të Sharrës, ndërsa mbetjet do të diferencohen që në origjinë. Kryebashkiaku Velia i prezantoi këto dy projekte gjatë konsultimeve për buxhetin e vitin 2016 me banorët e Kasharit dhe Vaqarit. Në 2016, në Bashkia e Tiranës nëpërmjet një tenderi ndërkombëtar do të realizojë menaxhimin e mbetjeve të kryeqytetit. Për këtë do të ketë dy projekte: menaxhim të landfillit të Sharrës dhe ndarje mbetjeve për riciklim që në origjinë, që kërkon dhe infrastrukturë, pra kontinjer të veçantë për mbetjet, qelç, plastik, metal. Sipas kryebashkiakut Erion Veliaj, me këto dy projekte do të zgjidhet situata e mbetjeve në Tiranë, që është shndruar në një risk për shëndetin e qytetarëve. Ne duam që një nga investimet më të mëdha të Bashkisë Tiranës të jetë landfilli i Sharrës. Projekti funksionon kështu. Banka Botërore është duke përgatitur, duke përmbledhur planin e fizibilitetit. Mbasi kjo të mbyllet, do të bëhet një thirrje ndërkombëtare, sepse kemi kuptuar që sa herë, ju e dini edhe nga këto historitë e pastrimit, mos ju them detaje, po sa herë që futen shqiptarë në lojë,
jo e gjej një kleçk, jo po së bërë atë, jo po së nuk, jo po shko pas taj një gjyqë, nërko plerat i rejnë sheshkë. Do të vëmë edhe proces riciklimi, ku mbetjet ndahen, në kosha që nuk janë taksesushëm, që jo të gjënjëri mund të futët edhe të nëzirë i gjithë mikrobet jashtë për të kapë një shishë plastike. Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka diskutuar me banorët e njësisë administrative Kashar dhe Vajqar projekt buxhetin e 2016-s. Për Kasharin është parashikuar një buxhet prej 250 milion lekësh, ndërsa për Vajqarin 80 milion lekë, të cilat në pjesën ndërmuese do të investohen në infrastrukturë dhe në ndërtimin e shkollave të reja në këtë zonë. Nëse mbani një fëmijë në ndërsinë e parë në moshën 12 vjeç të pasiguruar me sedilje, rrezikoni të humbisni patentën duke nisur nga janari 2016. Ora News ka vëzhguar një prej shkollave nëndëvjeçare në kryeqytet, nga ku sjell pamje shqetësuese të mënyrës se si prindrit neglizhojnë me sigurinë e fëmijës së tyre. Ka nga ata që jo vetëm nuk përdorin sedilje të posaçme, por as rrip sigurimi, ndërsa të tjerë transportin e fëmijëve e bëjnë me motor. Prindër që shoqërojnë fëmijët e tyre në shkollë të pas siguruar në sediljet e para të makinave, apo duke guxuar edhe më tej duke mbajtur ata në motor. Të tillë pamje ofron kryeqyteti në një ditë të zakonshme në afërsi të një shkolle 9 vjeçare në Tiranë. Të papërgjeshëm apo ndoshta në nxitime sipër, prindërit i mbajnë fëmijët nën moshën 12 vjeç të pasiguruar në makinë, as me rrip sigurimi, duke rrezikuar jetën e tyre në çdo moment. Por pas datës 1 janar të vitit 2016, prindërit do të duhet të mendohen mirë para se ta ndërmarrin sërish një hap të tillë, pasi rrezikojnë të mbeten pa patent. Kjo pasi sipas ndryshimeve më të fundit të bëra në kodin rrugor, prindërit rrezikojnë nga 6 muaj deri në një vit heqje patente nëse mbajnë fëmijët e tyre nën moshën 12 vjeç në ndjenjë në parë të makinës, të pasiguruar me sediljet e posaçme. Prindrit nga ana tjetër shprehen se kjo është një masë e nevojshme. Ata pohojnë para kameras se i sigurojnë gjithmonë fëmijët e tyre, por kur pyeten për sediljet e posaçme, çmimi ju duket i kripur. Është normalisht një shumë e mirë për shkak të sigurisë fëmijëve. Unë përdor makinë, edhe përdor edhe sediljen. Fëmijët duhet të rrinë përpara, vetëm së mbrapa, ose në sedilje. Jo, akoma. Po nuk e marr fëmin ose bata atë. Jam plotësisht dakord sepse mund ndodhi çdo gjë në momentin e moment. Për të jam të pikëm dakord. Në kryeqytet çmimi i sedileve për fëmijë varion nga 2000 lek deri në 7500 lek, dhe kjo në varësi të moshës së fëmijëve. Ndrojmë tani temën e informacioneve. Ish presidenti i Kosovar Fatmir Sejdiu e sheh zgjidhjen e situatës së tensionuar në Kosovë te kryetari i shtetit Hadi Fetej Jaga, por nga ana tjetër kërkon edhe ndërhyrjen e Tiranës zyrtare. Për Sejdiun, marrëveshja për asociacionin e komunave serbe duhet rishikuar. Tirana zyrtare nuk duhet të hezitojë të ndërhyjë në çështjet e brendshme të Kosovës. Ka qenë kjo deklarata e ish-presidentit të Kosovës Fatmir Sejdiu, i cili në një intervistë për Ora News ka bërë apel që çështja shqiptare të mos fragmentarizohet mes Kosovës dhe Shqipërisë. Shqipëria asnjëherë nuk duhet të hezitojë nga ajo pjesë që e kemi si pjesë formulës që Serbia dëshiron ta vënë në trembje, që problemet e shqiptarëve janë të Shqipërisë edhe të Serbisë, bie fjala dhe se Kosova nuk ekziston si shtet i pavarur, si një realitet. Pra në një farë mënyrë të vejë atë karrem për të heqë dorë nga ajo pjesë e mbështetjes racionale që duhet të jepen. Duke komentuar situatën e tensionuar politike të ditëve të fundit në Kosovë, ish presidenti Sejdiu e vendos gishtin të kreu aktual i shtetit Hadi Fetej Jaga si institucionin e vetëm që mund të normalizojë situatën. Presidenti e vendit duhet bëjë punë shumë në kuptimin e nxjerrjes thjeshtë një shtegu të ujdisë nacionale, posaçërisht në funksionimin demokratik të institucioneve. Çdo opozit ka drejt që të zgjedhë rrugën dhe metodat e veta, por gjithmonë them një dhunshme. Ish krye i shtetit të Kosovës e konsideron marrëveshjen e Zajdnicës një çështje që ka nevojë për rregullime dhe ndërhyrje në mënyrë që të mos ndezë tensionin politik mes palëve. Reformimi i Kishës Katolike do të vijojë pavarësisht gjithçkaje. Papa Francesku është shprehur i vendosur për të shkuar deri në fund misionit të tij në kryet të Vatikanit, duke theksuar se skandali i nxjerrjes së informacionit nuk do ta pengojë në këtë rrugë. Papa Francesku ka bërë me dije se procesi i reformimit të Kishës Katolike do të vazhdojë pavarësisht skandaleve të rrjedhjes së informacionit. Ai tha se është i vendosur që ta dërgojë deri në fund misionin e tij për të shpërblyer besimin që treguan kardinalët tek ai në vitin 2013. Cari fratelli e sorelle. Ja në dieni se shumë për jush janë shqetësuar nga lajmet e ditëve të fundit, ku është njoftuar se janë publikuar disa informacione të rezervuara. Megjithatë, më duhet ju them se një gjë e tillë nuk do të më ndalojë që të përmbush misionin tim.
kërkoj që ju të luteni për papën dhe për kishën, si dhe të shihni përpara me shpresë dhe konfidencë. Javën e shkuar zyra e shtypit e Vatikanit njoftoi për arrestimet e sekretarit të prefekturës së çështjeve ekonomike, Lucio Angelo Valeo Balda, si dhe të funksionarës së departamentit të marrëdhënieve me publikun, Francesca Imam Kolata Kaokui. Këta persona kishin shpërndar informacion të rezervuar të kishës tek dy gazetar italian. Dokumentat janë përdorur për shkrimin e dy librave që kanë të bëjnë me financat e Vatikanit, por që ende nuk janë botuar. Partizani regjistroi fitoren e 9 radhazi duke mposhtur 3-2 Laçin. Skënderbeu u kundër përgjigj suksesit të skuadrës së Starovës duke triumfuar 3-1 përballë Vllaznisë, ndërkohë barazimi 1-1 me Bylisin i kushtoi stolin trajnerit të Kukësit Roizi. Partizani vion në rrugën e fitoreve. 9 suksese radhazi për skuadrën e Starovës, që mposhtën dhe të vetëm një ekip që kishte arritur të shkëpuste pikë këtë sezon, Laçi. Goli i parë i sfidës erdhi shumë shpejt me fazliun. Por kurbinasit reaguan me njëherë, kur Olsi Gosaj rivendosi ekuilibrat. Takimi i zhvilluar në Elbasan Arena dhuroi emocione dhe të kuqë në minutën 21 rimor në avantazhin. Sukaj dërgoi një top drejt zonës, aty ku Stipe Buljan gabimisht e përcolli në portën e tij. Megjithatë, skuadra e Cungut nuk dorëzua dhe 9 minuta para fundit të pjesës së parë barazoi sërish me autor James Adeni. Nigeriani konfirmoi edhe njëherë se është një nga lojtarët më të mirë të kategorisë superiore. Gjithsesi, demat në pjesën e dytë u shfaqën më të vendosur dhe goli i fitores erdhi nga këmbët e mentor Mazrekët. Kosovari me të majtën e kaloi topin pas skavet u Vujadinovic. Një sukses që i forcon pozitat e Partizanit në kreun e renditis. Fitores të të kuqve ju kundërpërgjigj me njëherë Skënderbeu, që triumfoi me përmbysje përballë Vllaznisë dhe e bëri nëpërmjet një shkodrani si Sali. Soza i dhuroi avantazhin kuqe bluve, por Amdi Sali ndëshkoi skuadrën e qytetit të tij duke barazuar shifrat. Më pas në pjesën e dytë sulmuesi i Skënderbeut kaloi në epërsi kampionët e Shqipërisë, duke kthyer në gol një 11 metrash. Llogariti mbylli Ola Inka 10 minuta nga përfundimi. Ndërkohë Kuksi pas barazimit ndaj Bylisit është patraner pasi presidenti Gjici ka shkarkuar brazilianin Troizi dhe drejtorin teknik Lika. Në sfidën e ballshit Karioka me 11 metrash i dha avantazhin bluve verior, por Gava vendosi ekuilibrat në mbyllje të takimit. Drian Zeneli është një prej 14 artistëve që ka ekspozuar punimet e tij në sallonin e artit bashkohor në Muzeun Kombëtar. Ai ka jetuar prej 20 vitesh në Itali dhe frymëzimin për punimin e ka sjellë në këtë ekspozitë, pikërisht e ka gjetur në institucionin ku është hapur ekspozita. Për herë të parë në Tiranë është hapur salloni artit bashkohor në Muzeun Historik Kombëtar. Drian Zeneli dhe 13 artistë të tjerë të cilët u përzgjodhën nga qendra e famshme e artit në Paris, kanë ekspozuar punimet e tyre. Si mund ta mendojmë ne Shqipërinë sot, duke u nisë nga mozaiku Shqipëria, i bëj realizum në 81-shin. Thash, cila është për ju Shqipëria bashkohore, si mund të japim 4 dimensionalitet Shqipërisë sot, dhe me këte pikë pyetje, ato bashkë me mu vumë në punë, në diskutim. Artisti Drian Zeneli jeton në Itali për 20 vitesh, dhe frymëzim për punën e tij në sallonin e artit bashkohor. Artisti e mori tek mozaiku shqiptarët në hyrjet e Muzeut Kombëtar. Pra të transformoja hapsiren muzeale, ku zakonisht objekti ka historinë e vetë dhe nuk ka më levizje, pra koha ndalet, mendova të transformoj një hapsirë në muzeut një hapsirë në zhvillim, në ndryshim. Drian Zeneli është një ndër artistët më të mirë të artit bashkohor, dhe për këtë ka marrë disa çmime. Një ndër to është artisti më i mirë europian në vitin 2009. Punimet do të qëndrojnë në Muzeun Historik Kombëtar deri në datën 9 nëntor. E në këtë moment e të nderuar shikues, do të ndjekim kronikën anëshuar në fillim të këtij edicioni informativ të gazetares Mimoza Picari, e cila bën fjalë pikërisht për problematikat e ngritura si pasojë aksionit anti-informalitet dhe nga ana tjetër politikat lësuese që qeveria ka premtuar në kuadër të kësaj lufte për biznesin e vogël. Bashkë ndajmë këtu. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.